Përshëndetje të nderuar teleshikues të televizionit Channel One, jemi së bashku në Making of. Making of i sotëm vjen me një puntat të re ku do të flasim për një film të animuar i cili quhet Shrek the Third, i cili është prodhuar në vitin 2007, i cili zgjat rreth 93 minuta. Për të realizuar këtë film janë dashur plot $160 milion. Është hapur java e kinemas me një vlerë për $16,670,000 dhe për gati 20 ditë, kjo vlerë ka shkuar në $79,000. Një produksion i DreamWorks Animation, siç e kemi thënë dhe në puntatën tjetër që kemi folur për një tjetër film të Shrekut, këto janë filmat animuar dhe filmat e animuar për herë të parë janë prodhuar në Japoni. Filmat e animuar janë të shumt, janë të llojeve të ndryshme, kemi aksion dhe aventurë, kemi horror, progresive, shojo, shonen e të shumt. Për herë të parë në Shqipëri, filmat e animuar erdhën nëpërmjet digitalizimit, ato kanë qenë në gjuhën italiane dhe më pas janë përkthyer në shqip. Për më tepër ne do të ndjekim trailerin e filmit Shrek the Third dhe rikthehemi sërish në studio. Good morning. Good morning. Good morning to you and you and you. They grow up so fast. Okay, you have a very full day filling in for the king and queen. It was just a regular day and far, far away. My butt is itching up a storm and I can't reach it. Get it! Scratch that thing! I'm dying. I'm pregnant! Oh, I am the rightful king of far, far away. The only thing you're ever gonna be king of is king of the stupids! Now, with evil forces gathering, Hook, Wicked Witch, and you, Frumpy Pigskin. Rumpelstiltskin. Onward, my new friends, to our happily ever after! Shrek is on a mission to find the true king. His name is Arthur. Pardon me. Ugh, totally ooeth. Yeah, totally. But the question is, Where's Arthur? He's over there. Where is Shrek? Name doesn't ring a bell. Yeah, no bell. Where is Fiona? Charlie's got her someplace secret. Where's the baby? Oh no. this summer, old friends are changing. Donkey? Princess! Puss? I am Buzz. I don't get it. The cat turned into a little horse that smells like feet. What's to get? New friendships are beginning. I don't want to be king. You're gonna have to change your tactics if you want to get anywhere with this kid. If you think this whole mad scene ain't dope, or what I'm saying ain't straight tripping, just say, oh, no, you didn't. Then I'll know it's whack. And the ladies Okay, girls, from here on out, we're gonna take care of business ourselves. are no longer in waiting. Move it! Go! Go! It's a whole new chapter of the greatest fairy tale never told. I think that went pretty well. DreamWorks Shrek the Third. I know he's a jerk and everything, but I gotta admit, that charming makes me hotter than July. Ew! Jemi rikthyer në studio pas trailerit të këtij filmi Shrek the Third. Historia e Shrekut vjen kur vjerri i tij mbreti Harold ndorron jetë, ai bëhet i vetmi trashëgimtar. Ai rikthehet sërish me Fionën, ku ajo është të zan dhe jeton një jetë të lumtur. Një film i realizuar nga DreamWorks Animation, i drejtuar nga Chris Miller, shkrimtar, si dhe skenarist është William Stage dhe Andrew Adamson. Kasti aktorëve të njohur vjen nga Cameron Diaz, Eddie Murphy. Ndjekim tani intervistat e këtyre personazheve që marrin pjesë dhe disa prapaskena që janë tepër interesante. And in this movie, he has to learn to love himself in order to have a happily ever after. And that's what happens with the leads of series of movies. They have the same lesson that they just have to keep learning. And I think in this one, we see that Shrek does have... Well, Shrek is going through his happily ever after phase. He's done everything that he wanted to do. He has a beautiful wife and children, and he has a beautiful house. But he also finds that he now has celebrity to deal with. He's a famous ogre. And he's at this phase in his life where he's kind of going, am I the ogre I used to be? And he kind of feels like all of his fangs and his essence of being a scary, gruff ogre have been taken away from him by celebrity.
and he's not sure who he is anymore, and he's also a little not sure whether he deserves to have a happily. The new villain is Rumpelstiltskin, and Shrek is so unhappy with his life. Rumpelstiltskin comes in and offers him an unholy deal that he'll allow him to feel like he's the ogre of old times before, now that he's a celebrity and he's a dad and he's living sort of a suburban life. He feels that ogre gruffness and edge has been taken away from him. In this alternate reality, the characters have gone through a change, and things have happened. Shrek comes across Puss in Boots, who is now a kept cat, and he's gotten... Mike is great. He's... what I love... He's very smart. He cares that it'd be great, and I think I think this is the best one. I do. I think this is the best Shrek, and it's so inspiring that you're with people that just really want it to be great. This one is. He's funny, and he's very generous with his laughter, and it just inspires you on to just do better for him, you know? And it's just amazing between Mike and Jeffrey and the whole team. Not only is the animation better, but the story, everything is better. They just constantly improve, and that's very inspiring. You know what? I like that it's a little edgier than the other Shrek movies. It still has all the heart and sweetness, and I think what really holds the movies together is the relationship between Shrek and Fiona, and that you connect emotionally. That you connect emotionally with those two characters. So it still has all of that sweetness. It's just a little edgier than the other Shrek movies, and I love Rumpelstiltskin. After the movie, I was just going on. I was like, who played Rumpelstiltskin? Because earlier we were supposed to have this really big movie star who and we won't say their name, but he was supposed to be playing Rumpelstiltskin. I was like, so so-and-so's Rumpelstiltskin? They go, no, we got this so-and-so, and I heard his name, and I was like, who the hell is that? And then when I saw the movie, I was like, who the hell was that? And he's my favorite character in the picture. He really did a great job. Well, what happens is he makes this deal with Shrek that's kind of like he takes one of Shrek's, he just wants one of Shrek's one day from his life, and Shrek gives him that day from his life, but he gives him the first day he was born, and so Shrek gets to see what the world would be like if he never existed. In the world that he meets Shrek in, he's just a typical beast of burden who's being subjected to to these witches' tyranny. They're like making him drag him, pull a donkey like any donkey would have to. He's got to pull the wagon, but because he can talk, they're whipping him and making him sing, and he's in donkey hell. I said I'm playing a donkey, so I said I have to be a jackass. So that's always at the core of it. I'm always thinking, you're a jackass. Whenever I'm any line, I'm thinking, you're a jackass while you're doing this. You have to do this like a jackass. So I'm always a jackass. And I hope y'all take note. That's over 4 movies. That's 4 movies of focus. I'm focused 4 movies through. I never ever once do you sit and watch and think and go, he's not like a jackass. Each time I say something, you turn to whoever you with and say, a jackass. What's really cool about the donkey's character, he is the jackass, but he also he's always the voice of reason in the movie. It's like he always helps them get it together, you know. And I think that's why people like him, and he's funny. He's funny first and foremost. The donkey's a funny character. Well, I've been making movies 28 years, and I've done all different types of pictures, and this Shrek series is just some of the proudest work that I've just been involved with. Each one of the movies is just a high level of integrity, and they've all been inventive and really smart, and just being involved with something was really, really cool thing to be part of. When I first met her, when she was just this young princess trapped in a tower, and I watch how she's grown over the last 4 films, and how much responsibility she's taken on, what a wonderful mother she's become, what a wonderful partner she's become, a daughter, how she's just sort of grown as this person, and as an ogre, and accepting herself for who she is, and embracing that, and bringing the people that she loves into her life, and dedicating herself. And it's just been really not just a pleasure, but an honor to be able to represent her. With Fiona, she's sort of always been
sort of the anchor of all the films. You know, she's always sort of been sort of held and been the sort of grounding force of all the stories, because Shrek is the one that sort of really learning the lessons throughout the Shreks, you know, and Fiona kind of has always been his steady rock, and also for the other characters, she's sort of always just anchored everyone. Fiona's not really sort of the humorous part of the story usually, like she's more of like the grounding force, and everybody around her is kind of like swirling around, and she's always kind of holding them all down. So I think that with Mike and Eddie, those guys get to do, you know, they get to have a lot of fun with the ad-libbing and the jokes of it all. And Fiona is a little bit more on point and telling the story. I have the best time doing these films. I'm so sad that it's the last one. This time we open up with them full-blown in the middle of family life, and 3 babies is a lot of work. It's a lot of diapers, it's a lot of gas, it's a lot of bottles, and in this case a lot of eyeballs and slugs. So what I loved about Fiona as a warrior is I love her strut. She has a strut. She walks out and she is strutting it. She's like, I am bad. I am bad, do not mess with me. She has this long flowing hair, you know, and she's got all her, you know, her cleavage is there, and her little skirt and her armbands, and she's really fierce. What I love about it is that she's still feminine. She's not this really rugged warrior. She just sort of embodies a capable woman, you know. Antonio is fantastic, and it's a lot of fun. Puss is always going to be one of those great characters, no matter if he's, you know, his belly hangs over his belt line a little bit, or his boot line. I mean, it's fantastic. It's in a way, once you have done it, and you get familiar with your character, and basically also with the system in which you are working, is not only fun but easy in a way. It's almost embarrassing because we come here and just basically what we do is just to have fun, and then you can see actually the process of the movie, which is not something totally closed from the beginning. It's very open for the creative people and for ourselves, just to see how the movie is developing in different directions and going to different places. So it's a very creative process. It's very simple. He's just fat and a very, very lazy guy, and he doesn't want to work out. He doesn't have that kind of pull for all the epic side of the cat to just disappear. He just is very too comfortable probably living now with Fiona and having everything in hand, so he doesn't go for dangerous stuff or anything like that. He's just lazy and fat. But makes him very funny actually, and sweet too. He never stopped being sweet. It definitely is part of my artistic life, and in a very unexpected way, because I came to this country without speaking the language. So the fact that they call me just to use my voice is very surprising to me. Of all the things that I thought that I was going to do in this industry, this is the least expected. It just came as a surprise when they called me to, what, they're going to use my voice. And but I suppose that actually my voice got into the mind of the American audiences as something with very specific features. And so they recognize that, and because I have done characters like Zorro, Desperados, you know, bigger than life, superheroes and stuff like that, just to put all of that work actually in the body of a little cat is fantastic. And so yeah, I love him. I love the cat and everything that surrounds the cat. And I'm talking about human people, you know, I mean, all the human factor, you know, that is surrounding all this project. Well, he's kind of in a midlife crisis right now. You know, he's gone through all these adventures, and now he's finally got back to the swamp like he's always wanted. And he finds himself not the ogre he used to be. You know, he's hosting kids' birthday parties. You know, constantly friends are coming over. There's play dates at his house. He's just, you know, he doesn't have time to sit in his mud bath or do the things he used to do. So really, he's having a midlife crisis. Well, Shrek stumbles out of his kid's birthday party. You know, he's had enough. And so he's really at his weakest point, which is when Rumple preys upon people. He sees Shrek weak and needing something, and that's when Rumple swoops in and tricks him into getting to the carriage, you know, with some drinks and some food, and that relaxes Shrek to open up and talk about what he wants, and that's when
Rumpel very sneakily puts this contract in front. Rumpel isn't the best ruler in the world. He doesn't really care about his, the citizens that live outside the palace or the citizens of far, far away. It's become all run down, but his palace is incredibly opulent. And he has kind of bad taste, so it goes a little over the top. And everything's about him and, of course, his lovely Fifi. Oh, yes. He's always treated her well. He's always considered himself Fifi's daddy. And he's make sure, she gets groomed by the pigs, or they groom Fifi. And, she always has a little cushion, her own private cushion, in every room. And she's actually really, really scary. Well, the opportunity to be a part of this particular franchise is amazing. When it first sort of came my way, I was thrilled to be a part of it. I was a big fan of all of the previous incarnations of this, and what I learned about what the story was going to be, it sounded like another really cool sort of iteration of this world and this story and these characters that we really have come to love. And Brogan is a sort of a new guy in an alternative reality from the previous versions of Shrek, and so it was an opportunity to kind of start something all brand new that we haven't seen before. It's not just the voice or the actor that they hire, but there's all the animators, and there's various versions that have to be approved of different versions of what the character looks like, and they're trying to figure that out and match it as well as they can to what the voice actor brings to it. So it was a cool process to be a part of. When I got the call that they were interested in me for Shrek 4, yeah, it was an instant, automatic yes. Wasn't even hesitation. They are the Resistance, and the alternate universe that Shrek has entered by being born. This ogres are hunted by Rumpelstiltskin's witches, and so the ogres have found themselves in building a camp, and they hide from public view so that they can't get captured. And so the Resistance pops up, led by Fiona, and it's very, it's dark, and they're in the forest, and it's very, very exciting to see this edgy Shrek, this edgy darkness come out and still be light and humorous. It's dope. In the Ogre Camp, you might recognize the voices of John Hamm and Jane Lynch. John Hamm plays Brogan, the big, strong ogre who was like, wait, why isn't he with Fiona? But, of course, he's not her true love. What you gonna do? And then you have Jane Lynch, who plays Gretchen. And she's, kind of this, kind of around like Cookie's homie, and they all hang out together, and, they're in the special meeting when Fiona calls them to the war room. Well, the witches are not the nicest people. That's why they're witches. And that's what disturbs me, that this could possibly be typecasting here. And they're out to their job is, they work for Rumpelstiltskin, and their job is to bring in the ogre. I've always been a fan of the Shrek movies. It's the humor is wonderful, the way that they take the fairy tales and turn them upside down, and the fairy tale characters. But it's the heart of the movies that get to me. They're wonderful stories about love and friendship, and those are lessons that are important for kids to learn, but resonate with adults as well. I've never left a Shrek movie without crying. Laughing a lot, but also always had a tear in my eye. Jemi pranë në rubrikën e të ftuarit të mbrëmjes. Si ftuari i mbrëmjes së sotme është regjisori Shaqir Veseli. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në studio. Zoti Shaqir, si ka nisur karriera juaj si fillim pas diplomimit për regjifilmi, filma metrazh të shkurtër dhe animacion? Dhe fillimisht pavarësisht se s'desha t'ju bëj një korrigjim. Unë nuk kam mbaruar për regjifilmi, unë kam mbaruar për skenografi dhe pastaj jam përshtat në filmin vizatimor që është në punën e diplomës. Punimi im i diplomës ka qenë pjesëmarrja ose si thua bashkëautorësia në një film vizatimor, film me kukull që titullohet Merimanga dhe Brumbulli. Ishte një film 14 minuta i gjatë që pat edhe ai aksesin e vet dhe pat jetën e tij në festivale dhe në faqe të tjera. Po nuk ishte kjo fillimi tamam, që në shkollën e mesme unë isha marrë përveç profesionit si skenografe dhe isha marrë dhe me karikaturën shumë.
gjë që parafronte me mënyrën e zgjidhjes elementeve figural të filmit vizatimor. Dhe kur mbarova vitin e tretë institutit asaj kohe dhe do fillonte diploma, punimi i diplomës, atëherë përgatitje për diplomën, atëherë unë përzgjoda, domethënë duke përfituar dhe nga njohjet që kisha me miqtë e mi dhe me shokët që kishin mbaruar përpara dhe që punonin në kino studio, përzgjoda ta bëja diplomën në kino studio dhe në fund të vitit 4 e finalizum me një film që në atë kohë i theu disa parametra të xhirimit të filmave vizatimor për nga vështirësia e elementeve, për nga gjatësia si metrazh filmi. Shkonte 13 minuta që shkon tek një gjatësi që e kalon atë të filmit shkurtër. Dhe kjo ishte fillimi, si thuash. Pastaj për një farë kohe nuk pata mundësi, meqense nuk u emrova menjëherë. Atëherë, në vitin 86 kur mbarova studimet, kriteret të tjera që ishin ekstra profesionale mund të ndikonin, siç ndikuan ke unë dhe unë nuk u emrova menjëherë. Pastaj me këmbguljen e një njeriu që dua t'i përmend emrin dhe pavarësisht gjithnjë nuk kam munguar që ta falenderoj kështu në raste të tilla zotit Viktor Gjika, të ndirit që nuk jeton më. Me këmbguljen e tij u riktheva në kino studio, andaj nga viti 90 dhe pastaj filloi ajo jeta e përditshme e integrimit brenda filmit vizatimor, edhe një çik më tutje pastaj, me krijimtarinë e filmave që vinë më pas. Me filmat animuar më pas? Me filmat animuar më pas, edhe me pjesëmarrje në një film artistik si piktor filmi. Cilat janë vështirësitë dhe sfidat për filmat animuar në Shqipëri? Atëherë, ç'është e vërteta, unë kam ardhur në, siç u thash, në vitin 86 në kino studio, jo për herë të parë, po kam ardhur atëherë për tu ingranuar. Dhe në atë periudhë vështirësitë e para të themelimit të studios filmit vizatimor kishin kaluar, si thuash. Autorë të tjerë, siç ishte Vlash Droboniku, Bujar Kapexhiu, Tonin Vuksani e tjerë me radhë kishin kaluar këto faza të themelimit të studios filmit animuar të asaj kohe. Ne gjenim një çik më të shtruar rrugën, kishim më komode pamjen, por pastaj mbas ndryshimeve të vitit 90, ne do përballeshim me vështirësi të reja. Këto vështirësi ishin në radh parë, herë vetë ishin konceptuale, dalja nga një format filmi dhe një kërkesë artistike e brenda një kornize të caktuar, për t'u integru brenda asaj çfarë ishte në të vërtetë filmi animuar. Filmi juaj i parë i animuar? Atëherë, filmi i parë është mbas rikthimit në kino studio, filmi i parë është Mbreti i Bretkosave, si mbas fabulës La Fontaine'it. Me fabulën e La Fontaine'it, ishte një film i realizuar në celofan, në teknikën e pikturimit në celofan. Atëherë punoj me grup filmi, do kemi parasysh që është akoma kino studio e viteve 90 që ekzistojnë grupet e filmit, kino studio ekzistonte akoma si ndërmarrje shtetërore, akoma nuk ishin bërë ndryshimet. Dhe kjo përcaktonte paksa mënyrën e të bërit film. Por megjithatë që në atë kohë, meqense vetë ambienti kino studios kishte qenë një ambient në çik pak më liberal, të paktën ishin heq në një farë mënyrë, kishin filluar të largoheshin ato barierat ideologjike, skenaret ishin më të çliruar për sa i përket, domethënë unë bëj krahasimin gjithnjë me skenarin e filmit parë Merimanga dhe Brumbulli, filmit diplomës, Merimanga dhe Brumbulli,
me skenarin tjetër, pra që filluar të ndjej ky lloj ndryshimi, meqense vetë ambienti kinostudios, si thua, atmosfera ishte shumë më pozitiviste në këtë drejtim. Filmi juaj, Guernica, e piktorit Picasso, e ka dhënë jetë Guernicës shqiptare. Si erdhi ky film? Guernica është, në krijimtarinë time, është filmi parafundit. U realizu nga në vitin 2009. Do të kemi parasysh që në këtë periudhë kemi kaluar një është një periudhë e gjatë e ndryshimit të formatit të prodhimit në kinostudio, domethënë që nga viti 98 ndryshohet formati dhe ne vazhdojmë punën me projekte dhe me, si thush, me producent, me bashkëpunim me producent dhe me skenarist, i përzgjedhim dhe na përzgjedhin. Kjo është moduli, që është një modul mjaft, ose pak të më duket mjaft mirë i pranueshëm si format. Guernica ishte një film i cili, ideja e cilit më lindi... Çfarë kishte si subjekt ky film? Atëherë, ideja më lindi duke pa vetë, kur e kam pa për herë të parë në original, tablon e Picassos. Ajo që ndjeja duke parë tablon e Picassos, ndjeja që ato pak personazhe që ai ka në tablo ishin personazhet simbolik të jetës atij vendi në një kohë të caktuar. Pra kishin jetën e tyre, por kaq të përgjithësuar dhe të universalizuar si personazhe, saqë dukeshin personazhe të afërta, të kuptueshme dhe për mua që e shikoja për herë të parë, dhe kisha pas shumë pak lidhje me vetë kombin, pa çka se me pikturën, dhe duke pas parasysh që unë e them ndonjëherë me shaka që Spanja rrit piktor më kollaj se Misrin, po do më thënë, gjithsesi për mu nuk ishte qenë një kulturë që i kisha parë gjithnjë. E shikoja për herë të parë. Dhe tablone shikoja për herë të parë. Dhe gjithë sujeti i tablos ishte ai që më ngacmoi për të ndërtuar sujetin e filmit. Aty ka personazhe ose ka figura që personalizohen, si që është figura e Demit, si që është figura e Kalit, si që është ajo skulptura ose idhulli i coptuar, si që është ajo plaga në barkun e Kalit. Gjitha këto janë personazhe që në fund fare të gjitha bashkë ndërtojnë sujetin e tablos. Këtë unë mundova ta përkthej në një gjuhë filmike, me një kohë filmike me një kohë të narracionit filmik, të tregimit filmik. Kjo pastaj natyrisht që solli në zgjidhje të kuadrit, zgjidhje vizuale të kuadrit dhe të performancës mizanskenës të tilla që të shpjegonin më tutje atë çfarë do ndodhte, derisa personazhet në fund fare të grumbullohen të gjitha dhe të formojnë tablon. Kjo është, domethënë, si tregim filmik. Personazhet që kanë jetën e tyre e zhvillojnë atë në mënyrë që si thosh, ta universalizojnë si kuptim, dhe derisa mblidhen në të njëjtin kuadër për të formuar tablone Picassos. Sa lidhje pati Guernica për realitetin shqiptar? Ç'është e vërteta, natyrisht që kjo mund të jetë një ndër arsyet pse e afeksionit tim për ta parë në këtë prizëm dhe për ta realizuar filmin. Sepse vetë duke lexuar mbi veprën, kam lexuar
thonje të kritikëve të ndryshëm dhe ato e paraqesin pikërisht atë si thua minimalizimin koloristik të tablos bardhëzi pikërisht si efekti i një kontrasti të fortë dhe për të mos thonë të egër të realitetit dhe të ideve, të mënyrës jetesës, të gjitha këto që si elemente ne domethënë natyrisht i ndjenim dhe i kishim të prekshme edhe në realitetin e jetës shqiptare. Ose të paktën unë mund të them që për veten time këto ishin emocione që i kisha përjetuar dhe në jetën time. Natyrisht nuk ishte e lehtë përballja në jetën shqiptare, qoftë dhe në profesionin tonë, nuk ishte vetëm e ndritshme, nuk ishte me ngjyra. Njëherë ishte bardhëzi, ishte dhe e thatë. Për të mos thonë që këto ishin edhe të kuptueshme nga ne, për vetë arsyen se një realitet i dalë nga një periudhë e caktuar, do të bënte një tranzicion të caktuar, do t'i mbarte këto elemente se s'bën. Po filmi juaj tjetër i animuar, Tsunami? Cili ka fituar dhe Atëre, çmim ka marrë dhe filmi Guernica, ka marrë një çmim. Mirë, sigurisht. Best Balkan Film. Po Tsunami, që është e vërteta, është një film të cilin për të cilin kam një, si thua, një ndjesi të veçantë. Filmi 2008-s, në mos gaboj. 2008-s. Ishte, domethënë, Guernica është i vetmi film ku unë kam shkruajtur dhe skenarin, ndërsa Tsunami është një vazhd e një bashkëpunimi me regjisorin dhe mikun tim, regjisorin artistiku dhe mikun tim Gjergj Giovannin, që gjithnjë e kam falenderuar për skenarin që më ka shkruajtur. Edhe ishte kishte një histori të vetën edhe shkrimi i skenarit. Ja kërkoja me ngulm Gjergjit sa herë që takoheshim, ja kërkoja se takoheshim shpesh në periudhën që u jepja mësim në Akademi të Artave, takoheshim shpesh, edhe ai jepte mësim aty, takoheshim shpesh edhe ja kërkoja pothuaj për ditë. Edhe në një moment më thot mua të shiko, thot, e kam gati, thot, po nuk ta them tani, thot, se kam vetëm ide, thot. Nuk ta them tani, thot. Do ta them, thot, masi ta shkruaj si skenarin. Jo, do ta shkruaj si suzhet, vetëm si suzhet, vetëm pak gjë, pastaj tha do të ta them. Edhe pastaj e veshëm më mbrapa. Mirë po, në këto raste, kur i thua në tjetër që nuk do të ta them, sigur do më thënë ngacmon që më ngacmon dhe i qik më tepër që të ta them. Dhe në këtë lloj marrëdhënie, unë që kam ngulja, i më thot thjesht thot fare imagjino, thot çaj punojmë njëri tjetrit, thot me fjalë, me mrapa skena gjithë ditën, në fund fare shkojmë darkën në shtëpi, i fusim i dush dhe lajmi dhe fizikisht dhe shpirtërisht dhe mendërisht lajmi nga gjitha gjunafet e ditës. Ato mblidhen që gjitha në përqyngje atë, shkojnë pastaj deri në det dhe atë në det, çfarë do bëjnë? Gjithë maskarallëqet që i bëjmë njëri tjetrit, çfarë do bëjnë atë? Do ngrejnë një dallë këtë modë e cila do na mbulojë të gjithëve. Domthonë figurativisht. Kjo ishte. Kaq u desh edhe masanej gjithë pjesa tjetër e filmit ishte që pavarësisht nga skenari që kishte shkruar Gjergji, pastaj s'kishte më rëndësi ajo çka kishte shkruar Gjergji, ajo më kishte dhënë, si thosh, më kishte hap në një dritare shumë interesante për të pas, që mu më kujtohet në kolegu im edhe kushuriri im, Sergen Veseli, i cili bënte operatorin, dhe unë xhiroja. Mirë po, filmi ishte me karton të lirë. Është copa kartonit grisura që ndërtojnë figurat, unë xhiroja me karton të lirë, kisha personazhet në tavolinë që pasqyrohen në pasqyrë, si kjo pasqyra këtu, edhe pastaj ai filmohen që nga atje me aparatet, ne xhirojmë me aparat të thjeshtë fare. Edhe Sergeni fillon të qeshte që përpara.
duke ditë se çdo psonte personazhi kur ishte aty në tavolinë. Unë thoja, Sergen, mos qesh se më prish iden. Po thot ai, nuk e maj dot se e di se çfarë do të ndodhi më mbrapa aty. Pra kjo ishte lidhja, ishte një film që është bë më tepër domethënë dhe është më si thush çik shumë më emotiv në mënyrën se si shtjellohet, mase mund të ketë dhe tash që është shef më mbrapa për shembull mund të mendosh se mund të kishte ndonjë zgjidhje tjetër regjizoriale ose në zgjidhje në element ndryshe, po përgjithsisht më duket një film që edhe sot kur e shoh prapë më krijon. Edhe filmi Gjyqi me skenar sërish nga Giovanni? Po. Ja thash, janë disa filma, duke filluar që nga Biba, Kafenea, Tsunami edhe Gjyqi janë skenaret Giovannit dhe muzika është e kompozitorit mirënjohur dhe miku tim Fatos Qerimi. Pra është një bashkëpunim tresh i konsoliduar. Dhe në filmin Gjyqi, që formalisht unë nuk kam lëvizur, në 3 filmat e fundit është po ai format artistik, kartoni lirë. Problemi ishte në një skenar që ngjasonte shumë me një film të shkurtër artistik, domethënë me figura njerëzore, që të përkthej në një gjuhë të një humori, si thush, një humor i zi. Se çfarë do të ndodhi është gjykatësi që gjithnjë dënon me vdekje, të tjerët pa mendu fare, pa mendu më gjatë. Dhe kur i vjen përpara letrën që do firmosi dhe ku dënon me vdekje dhe veten, dhe vetveten, domethënë ai përsëri e firmos edhe dënon me varje dhe veten e vet. Gjithë kjo situatë duhet të zgjidhej në pikpamje vizuale të filmit animuar, plus do të shtoheshin elemente që do të kishte një, si thosh, një tregim artistik, vizual, filmik, tregim filmik, i cili do ta zhvillojë ngjarjen nga fillimi deri në fund. Do një arsye pse ai do të shkojë deri tek karrikja, do të hypi deri në majt karrikës, ku është laku, dhe do të varet. Dhe do të varet, se do ta varin tjerë, do ta ekzekutojë xhelati. Pra do një arsye. Kjo ishte, si thush, sfida për të zgjidhur aty. Në një farë mënyrë ka një logjik të një zgjidhje qoftë me humor, qoftë me elemente të humorit zi etj. Kjo është. Kthehemi pak tek filmat tuaj artistik. Atëherë, e para që duhet të them, nuk mund të quhen filmat e mi artistik, po të quhet pjesëmarrja ime në filmat artistik. Ka qenë një eksperiencë shumë e bukur. Ka filluar me një film që ishte një film i parë për kohën, filmi i parë që xhiroi në atë lloj formati, ose që prodhoi në atë lloj formati. Bëhet fjalë për filmin Kolonel Bunker të regjisorit Çashku, që në atë kohë, përveç se po xhirohej jo thash, në një formë të re që nuk ishte parë, bëhet fjalë për vitin 95-96, mua ma propozuan fillimisht miku im edhe ish përgjegjësi i studios animacionit asaj kohe, zoti Boris Ikonomi. Fillimisht, pastaj ma propozoi vetë zoti Çashku, që një bashkëpunim në cilin unë kam ndjerë kënaqësi të veçanta, kam pas sfida që të veçanta, që më të faqeshin, që i hasja për herë të parë, ishin, por ka pas mirëkuptim shumë të mirë ose të paktën me regjisorin e filmit, kisha një mirëkuptim edhe një marrëdhënie të cilën vazhdoj ta ruaj dhe sot. Për mua është njëri shumë i nderuar dhe njëkohësisht një profesionist shumë i zotit. Ai ishte filmi
po thuash më i rënd për sa i përket përgatitjes dekoreve dhe rekuizitës në kinematografinë shqiptare deri në atë kohë të paktën. Mbaj mend që në rekuizitën e filmit kemi pas që nga bicikletat deri ke raketat në rekuizit. To raketat balistike. Dhe për sa i përket dekoreve ishin shumë, kishte dekore të mëdha, kishte dekore që realizoheshin për pak kohë, po kishte dekore që na ndash muaj për të realizuar, siç ishte dekori i kampit përqendrimit në Lezhë, ishte dekori i burgut Gjirokastrës, që më duket se në burgun e Gjirokastrës vazhdojnë të ruajnë elementet të dekorit edhe sot. Dhe vazhdojnë të ruan. Po pjesëmarrjet tuaja në festivalet të ndryshme, atëherë më fal të bëj vetëm një ndërhyrje. Filmi tjetër pastaj që ishte një eksperiencë edhe kjo një eksperiencë shumë e vyer me zotin Gjergj Giovanni, filmi Parullat. Filmi Parullat kishte sfidat e veta, pavarësisht se nuk kishte atë vëllim për piktorin e filmit, si që ishte filmi Kolonel Bunker. Filmi Parullat ishte një film që kishte më pak ngarkesë nga pikpamja fizike, por kishte ngarkesa specifike që duheshin të zgjidheshin me mënyra që do t'ishin, domethënë, shumë të ndryshme nga ato që kisha hasë më përpara. Aq më tepër që e shtyrë, domethënë, si tendencë kinemaje ose si vizioni i regjisorit drejt një realizmi të thellë, një realizëm pothuaj i prekshëm nga spektatori, elementet do të futeshin në dekorin e filmit duhet ishin elemente të cilat nuk do ta tradhtonin kuadrin. Kjo ishte një sfidë më vete, që ishte një eksperiencë shumë e mirë dhe një bashkëpunim aq më tepër me zotin Giovanni, që ne kishim qenë bashkë studenta, po kishim punu bashkë edhe për skenaret e filmit vizatimor, po punim bashkë edhe për një film artistik. Kjo ishte një edhe kënaqësi e veçantë, edhe eksperiencë fare e veçantë, edhe shumë Si që thash dhe pak më parë, për pjesëmarrjen tuaj në festivalet të ndryshme, vlerësimet, kënaqësitë. Atëherë në pjesëmarrjet në festivale kanë qenë të karaktereve të ndryshme. Unë pavarësisht i kam të gjitha në konsiderat. Pjesëmarrjet në festivale, sidomos ato festivale në cilat edhe vlerësohesh pastaj pak më ndryshme. Pjesëmarrjet në festivale ka shumë nëpër botë. Por festivale që kanë rujt, si thush, traditën dhe janë, tashmë kanë kriju atë vlerën e tyre si aktivitete, është festivali i kortmetrazhit në drama, festivali i filmit animuar në Madrid, në Pozuelo, festivali Dokufesti i Prizrenit, për cilin kam një konsiderat fare të veçantë. Dokufesti i Prizrenit është një festival i cili nuk, domethënë, zhvillohet në një mënyrë shumë simpatike, pothuaj të papritur. Këto janë festivalet të cilët më kanë tërheq, festivali i Pejës normalisht. Këto janë ato festivale që të cilat më kanë tërheq, si thush, edhe më kanë kriju një ndjesi të veçantë. Ju aktualisht punoni si pedagog në Universitetin Kristal të Arteve, fakultetin? Po, normalisht, ka 4 vite që Universiteti Kristal, ose grupi që u theq, grupi i biznesit që quhet që u theq kompaninë e cila ka dhe Universitetin Kristal, me një vizion shumë të pëlqyeshëm, me një vizion që patjetër do t'i meriton të gjitha lavdrimet,
dhe me sakrificë, duhet kuptojmë dhe këtë, dhe me sakrificë ka menduar kishte menduar, pra 4 vjet përpara kishte menduar të krijonte Fakultetin e Arteve brenda Universitetit Kristal. Dhe e realizoi si fillim. Unë kam fillu të jap mësim në këtë fakultet para 1 viti e gjysmë, dhe me njerë kam vënë re që duke marrë parasysh gjithë vështirësitë e tjera të krijimit një shkolle. Do të kemi parasysh që të krijosh dhe të konsolidosh një shkollë është një sipërmarrje e vështirë. Shumë e bukur, po është dhe e vështirë. Ne kemi pas atje kanë pas rezultate të tilla. Nuk dua akoma ta fus veten time brenda asaj. Unë kam dhënë kontributin tim për aq sa kam mundur në këto 1 vit e gjysmë, por më duket që kam gjetë rezultate ose shtresime me rezultatesh që përpara në atë vend, domethënë në atë ambient. Fakulteti i Arteve ka arrit rezultate. Ne tani përfundimisht bëm akreditimin mas 3 viteve, sepse kjo është edhe brenda rregullave, bëm dhe akreditimin e programeve mësimore, në të cilat për ta lidhë pastaj me punën time, përveç se si piktor dhe si skenograf, ta lidh me bisedën që kishim ne për filmin animuar, kemi arrit që ta fusim brenda, jo tamam brenda programit, po brenda elementeve të programit. Për shembull, 10 kishim në punimet e diplomës, një student që duhet ja përmend dhe emrin, Arlind Balliu, që nuk e di në punon në televizionet e tjera këtu, më duket se punon në një nga televizionet e tjera, arriti të realizojë një film vizatimor, një film animacioni në 3-dimensional 3 minuta. Dhe natyrisht filmi ishte, unë do të thoja që pavarësisht nga mundësitë, sepse imagjinoj ta realizojë një student me buxhetin e tij, do një, domethënë në atë buxhet prapë ishte një film i cili nuk do të turpronte askënd po të paraqitej në festivale. Po kështu si vjet, ai ishte viti i parë i diplomimit, ose që mbaronin studentët, po kështu si vjet kemi në projekt një video art, me qenë se programi i tillë është që përmbledh edhe grafikën, edhe mixed median, edhe pikturën, por i kemi kriju në një farë mënyrë një lloj hapësire. Ç'është e vërteta, unë do mendoja që për filmin e animuar, për sa i përket programit studimit është bërë pak, sepse vetë animacioni është një element i cili futet jo gjërësisht, por është i domosdoshëm në gjitha ekranet e vogla. Qoftë edhe në një program të thjesht fare, në një, domethënë, elementet e filmit animuar dhe të animacionit janë brenda. Qoftë për të lëviz, edhe një objekt që lëviz brenda një ekrani, ka animimin e vet, ka si thush personalitetin e vet, si objekt pastaj që lëviz në atë formë, pra bëhet personazh. Do të thoja që nuk është bërë aq sa duhet, mase do edhe iniciativë private, po mase do edhe një përkujdesje në çik më tepër me ato që kanë mundësi më tepër për ta bërë këtë punë. Zoti Veseli, unë të falenderoj për këtë bisedë të këndshme që ndam sot bashkë. Faleminderit, edhe ju falenderoj për mundësitë që më dhanë për të folur mbi profesionin. Nderuar miq, ne do të shkëputemi për pak çaste, do të shkojmë në publicitet e rikthehemi sërish.
Nderuar teleshikues, kjo ka qenë gjithçka që kishim përgatitur në këtë puntat. Ne do të rishihemi sërish javën e ardhshme në po të njëjtën orë. Deri atëherë, minuta kofshëm.